Here, mirin e Zotit, e letra e parë e apostullit Paul drejtuar Korintasve, kapitulli i parë, rreshti 17. Sepse Krishti nuk më dërgoi të pagëzoj, por të predikoj ungjillin, jo me dituri fjalë që kryqi i Krishtit të mos dali kot. Sepse mesazhi i Krishtit është marrëzi për ata që humbin, por ne që shpëtohemi është fuqi e Perëndisë. Sepse është shkruar do të bëj të mbaz diturie të diturve dhe do të azjesoj zgjuarsinë të zgjuarve. Ku është i dituri? Ku është skribi? Ku është debatosi kësaj epoke? A nuk i bëri të marrë Perëndia diturinë kësaj bote? Sepse duke qenë se nëpërmjet diturisë të Perëndisë bota nuk e njohë Perëndin me orësinë e vetë, Perëndisi i pëlqeu të shpëtojë ata që besojnë nëpërmjet predikimit. Sepse judejt kërkojnë një shenjë dhe grekët kërkojnë dituri. Po ne predikojmë Krishtin të kryqëzuar, që është skandal për judejt dhe marrësi për grekët. Kurse për ata që janë të thirrur, qofshin judejt ose grekë, predikojmë Krishtin, fuqia e Perëndisë dhe dituria e Perëndisë. Sepse më i vogël i Perëndisë është më i ditur se njerëzit dhe më i dobët i Perëndisë më i fortë se njerëzit. Shikoni në fakt thirrjen tuaj vëllezër, se ndër ju ka jo shumë të ditur si pas mishit, jo shumë të fuqishëm, jo shumë fisnik, por Perëndia ka zgjedhur gjërat e marra të botës për të turpëruar të urtët, dhe Perëndia ka zgjedhur gjërat e dobta të botës për të turpëruar të fortët, dhe Perëndia ka zgjedhur gjërat jo fisnike të botës dhe gjërat e përçmuara, edhe gjërat që nuk janë për të zgjesuar ato që janë. Që asnjë mish të mos mburret përpara ti, po prej ti ju jeni në Krishtin Jezus, i cili nga Perëndia u bë për ne dituri, drejtësi, shenjtërim dhe shpengim, që sikurse është shkruar, ai që mburret, le të mburret në Zotin. Amin. Deri te ne. Lavdi Zotit. Zoti t'i bekoj të fjalë dhe t'na mbushë me frymën e shenjtë. Është pjesa tjetër aty e Kolam, ku me hirën e Zotit folëm herën e parë mbi gjendje që ishte në kishën e Korintasve, atje ku Krishti e dërgoj nga Jeruzalemi, kalojnë në zonën e Turqisë, si që kemi lezuar të fjale Perëndisë, në Efes, me radhë, në Filipi, në qytetën e parë, pasaj anë, thot, në Macedoni, të Macedonisë, lavdi Zotit, kalojnë në Selanik, në Verja, dhe pastaj mori rrugën thot për gjatë detit, dersa arriti në Athinë, lavdi Zotit. Dhe thot fjale Zotit, kur vaqi atje në Athinë, fryma i zjente për brenda, sepse të rëvendi ishte mbushur me idhuj. Lavdi Zotit. Edhe i mbushur me frymën e shenjtë, apostulli Paul atje në Areopag, filloi dhe u shpall Krishti. Ata të cilin ata nuk e njinin, edhe me diturinë e Perëndisë fillon edhe u shpall Krishtin, lavdi Zotit. Do kemi një diçka parasysh, më bën përshtypje shumë që nuk është puna se i tërë qëllimi i kësaj që lexuam që Zoti do të na japi predikimi dhe ajo që duhet të flasim nuk bëhet me diturinë njerëzore, por bëhet me diturinë e Perëndisë. Ka shumë kujdes duhet të kemi kur jemi përballë njerëzve. Po shikojmë kujdes edhe apostulli Paul, kur e pa vendin të mbushur plot me idhuj atje, nuk u drejtua si thon nga ana njerëzore, që do thoshte ju jeni lojtar, jeni njerëz të këqij, ju nuk besoni te Zoti, por me diturinë e Perëndisë e shikoi thot që në shumë gjëra jeni fetar. Kështu fillon edhe ju drejtoi. Do të thënë adhuroni si pas zemrës tuaj, me të shikoj unë. Por shikoj edhe një përmendore, që dikush nga ju, dhe më thënë, e ka shkojtur Perëndisë pa njohë. Dhe këte Perëndi që juve nuk e njini, atë po i shpallë. Ky është Perëndia, thot, që ka krijuar qejt, tokën dhe ujrat, lavdi Zotit. Ka krijuar edhe njerëzit, thot, nga i njëti gjakë, nga çdo racë, nga çdo fis, nga çdo kom, thot ka caktuar caqet e banimit, e thot e veprat e apostullëve të gjë, edhe kohrat e banimit.
Kora do më thënë se sa do jetoj gjithë se cili, lavdi Zotit. Lavdi Zotit, ky është Perëndia thot që unë po i shpallë. Lavdi Zotit, në duart e të cilit jemi të gjithë. Te ky Perëndi, ky është Perëndia i vërtet, te ki cili ecim, lëvizim, rrojmë dhe jetojmë. Lavdi Zotit, fryma kudo, i le thot edhe te Solomoni, e paraqet edhe këtu shumë mirë, thotë fjalë Perëndis, mua nuk më nxjerr as qejt e qejve. Atëherë kur Solomoni ndërtoi ato tempullin atje, mua nuk më nxjerr as qejt e qejve. E ç'është njeriu që të ndërtoi mua një shtëpi, lavdi Zotit. Edhe aq më tepër edhe sot e kësaj dite që njerëzit turren pas idhujve të pagojnë. Që thotë fjalë Perëndis, kanë sy, por nuk shohin. Kanë vesh, por nuk dëgjojnë. Nuk lëvizin, nuk ndjenjë, nuk marrin frymë. Edhe i ligu u ka erru në mendje, prandaj edhe njerëzit turren edhe nuk kuptojnë atë që bëjnë. Lavdi Zotit. Prandaj thot fjalë Zotit, largohuni nga idhujtaria. Dhe shpjegon fjalë Perëndis atij apostullin Paul duke folur për këtë gjendje, thot tek Perëndia rrojmë, ecim, lëvizim dhe jetojmë, dhe nëpërmjet ti janë krijuar të gjitha gjërat. Lavdi Zotit. Jo vetëm ka që shpjegon që në sin, fuqinë dhe pushtetin e Perëndis që ka krijuar të gjitha gjërat, por thot që Jezu Krishti është ai i cili u bë uralisë midis Perëndis edhe njeriut, që kushdo që do besoj tek ai nuk do të mbas, por do shpëtohet dhe do ketë jetë përjetshme. Lavdi Zotit, e shikoni vëllezër e motra me diturinë e Perëndis. Prandaj edhe lexuam edhe këtu, edhe do ta shikojmë përsëri edhe më poshtë. Thot Perëndia më dërgoi jo të pagzoj, po të shpallë ungjillin, të shpallë dritën, të shpallë shpëtimin e gjithë njerëzimit. Bile thot këtu te veprat e apostullëve, nuk ka asnjë emër tjetër nën qiell përveç se emrit Jezu Krishtit, me anë të cilit njeriu mund edhe duhet të shpëtohet nga Lavdi Zotit. Ai është shpëtimtar i gjithë njerëzve. Unë jam rruga e vërteta dhe jeta. Unë jam drita e botës, Lavdi Zotit. Unë jam buka e jetës. Unë jam dera e deleve, Lavdi Zotit. Emri tek unë thotë, ju e të gjithë të munduar dhe të lodhur, sepse unë do t'ju jap çlodhje, Lavdi Zotit. Nuk e thot vetëm për jo besimtarët, vëllezër dhe motra të gjithë, që siç janë turur drejt mëkatit, siç ishim edhe vetë neve, por edhe vetë neve, vëllezër dhe motra, e jemi tek unë, siç jemi të ngarkuar çdo ditë me peshën e jetës, gjithë peshën tuaj, thot fjalë Perëndis, dhe gjithë mirakun tuaj, silleni në këmbët e mia. Edhe thot, e dini si na drejtohet fjalë Perëndis, vëllezër. Me falenderim, thot, me falenderim, të falenderojmë Zot me mirënjohën më të thellë për gjithë shka që ke bërë vene do të bësh për neve. Jemi bitë e tu, Zot, i lem çdo gjë në këmbët e tua, sepse ti e kështjella jonë, ti e fortifikata jonë, ti e mburoja jonë, ti e lavdia jonë, pa ty nuk mundemi të bëjmë dot asnjë gjë, lavdi Zotit. Prandaj, thot edhe fjalë Perëndis, mbushëm i sa herë me frymën e shenjtë. Jini të zjarrt në frymë, të zezshëm në frymë, sepse duke na mbushur me frymën e shenjtë, djeg frymën e shenjtë çdo lakmi të kësaj bote në zemrat tona dhe atëherë jetojmë qiellit. Lavdi Zotit, me qëllim thotë që mos t'i nështrojmë më mishit, lakmive të mishit, si qishit përpara, i dhujtar, po t'i nështrojmë frymën së shenjtë. Lavdi Zotit. Vetëm në këtë mënyrë, vëllezër e motra, thotë fjalë Perëndis te Romakëve në Mosgaboj, thotë që të jeni në gjendje në këtë mënyrë të kuptoni se cili është i miri dhe i pëlqyri vullneti i Zotit në jetën tonë. Lavdi Zotit. Prandaj thotë mos u konformoni me këtë botë, mos u shkrini me këtë botë. Tani na nxori Zoti na kjo botë. Gjë që do thotë që tani e tutje, udhëqemi nga frymë e Perëndis. Nuk do të udhëqemi nga gjërat e botës. Do të kemi një kujdes. Vëllezër dhe motra, mos harrojmë që jemi në mish. Mos harrojmë që jemi në këtë mish mëkatar, i cili mëkati na qëndron kur të herët e porta.
lavdi Zotin. Por vetëm me praninë e Zotit bëhet që të vdesin gjymtyrët e mishit brenda nesh. Prandaj thotë edhe apostulli Paul, e falenderoj Zotin me gjithë shpirtin që më çliroi nga mëkati dhe më bëri birën e tij. Na ka dhënë fjalën, domthonë na ka treguar rrugën, na ka dhënë frymën e shenjtë, na jep forcë, siç thotë edhe te veprat e apostullit në fillim, ju do të merrni fuqi ku frymë e shenjtë do të vinë ju. Dhe atëherë do bëni dëshmitarët e mi në Judë, Jeruzalem, Samari, deri në skajin e botës. Dhe përderisa e thotë Zoti këtë gjë, do ta besojmë që të gjithë kemi të nevojshëm, vëllezër e motra, që nëpërmjet frymës së shenjtë, gjithse cili prej nesh të arrijë me hirin e Zotit të qëndrojë deri në fund për t'i bërë ballë kurtheve të ligut. Prandaj thotë merrni gjithë armatimin e Perëndis, siç lexuam njëherë më parë. Gjithë armatimin e Perëndis që t'u bëjmë ballë kurtheve të ligut. Aq më tepër thotë, prandaj thotë rini zgjuar, lutuni dhe kujdesuni, sepse ditët janë të mbrapsa dhe djalli kërkon të rëmbejë gjithë secilin prej jush. Lavdi Zotit. Jo me dituri fjali që kryqi i Krishtit të mos dalë i kotë. Edhe fillon dhe shpjegon më poshtë, sepse mesazhi i kryqit është marrësi për ata që humbin, por ne që shpëtohemi është fuqi e Perëndis. Sepse është shkruar do të bëj të mbas diturie të diturve dhe do të zgjesoj zgjuarësinë të zgjuarve. Ku është i dituri, ku është skribi, ku është debatusi kësaj epoke, a nuk e bëri të marrë Perëndia diturinë e kësaj bote? Lavdi Zotit. Diku në një moment këtu thot fjalë Perëndis, për ata që e përulin zemrën dhe thërrasin emrin e Jezu Krishtit, kanë përgatitur, domethënë për bitë e tij, thot fjalë Perëndis, kanë përgatitur gjëra që syri i tyre nuk i ka parë, domethënë për neve, vesh juaj kur nuk ka dëgjuar dhe nuk ka hyrë kur në zemrën tuaj. Gjëra të mrekullueshme, vëllezër e motra. Ka përgatitur Zoti Perëndia nëpërmjet Jezu Krist me frymën e shenjtë për popullin e tij, për trupin e tij. Premtimet e tij janë të vërteta dhe janë besnike. Lavdi Zotit. Premtime plot shpresë, premtime plot gëzim. Lavdi Zotit. Ka shumë, thotë, e deshi Perëndia botën, sa që dha birën e tij të vetëm lindur që kushdo që do besoj tek ai mos të humbas, por të ketë jetë të përjetshme, lavdi Zotit. Edhe na dha jetë të përjetshme. Në momentin që porulëm zemrën me hirin e Zotit, na dha jetë të përjetshme. Na nxori frikën e vdekjes në shpirtra dhe në zemrat tona. Na shkoi të jemi në librin e jetës, ka shumë i rëndësishëm, sa që gëzohet qielli, thotë, për një shpirt të vetëm i cili pendohet, e i do në mëkati dhe do të ndjekë Jezu Krishtin në jetën e tij, lavdi Zot. Premtimi tjetër na dha nga fryma e tij e shenjtë. Ashtu si kur se thamë për para. Na ka bërë bitë e tij, bitë të mbretërisë qiellore. Është pushtet kërë nga Perëndia, lavdi Zotit. Ta falenderojmë Zotin me gjithë shpirt. Ka përgatitur për neve, thotë, mbretërinë qiellore, na bëri trashëgimtar të Perëndisë, bashkë trashëgimtar të Krishtit në përjetësi. Shikoni premtimet e Perëndisë, vëllezër e motra. Që i mbushin zemrat tona plot me gëzim dhe plot me shpresë, prandaj nuk duhet na lëshojë zemra. Thotë, vetë Zoti nuk do të lë, nuk do të braktis, në çfarë do lloj kohe, sa do të vështira të jenë kohë. Në çfarë do vendi, mjaft vetëm qëndro në emrin tim. Qëndro te fjala ime dhe nuk do të lën, nuk do të braktis. Lavdi Zot. Ky është Perëndia. Edhe thot fjalë Perëndis, ka shumë dëshi Perëndia botës sot, saqë kur dha birën e tij të vetëm lindur për neve, që të kemi jetë përjetshme, si nuk do mund na japë të gjitha gjërat bashkë me te. Lavdi Zot. Në këtë tokë që do jetojmë, në këtë botë, vëllezër e motra, mos harrojmë që jemi në këtë mish mëkatar. Por që duhet ecim me pastërti dhe me shenjtëri derisa të vijë dita që Zoti ka përgatitur, Perëndia ka përgatitur që të na marrë lart në mbretërinë e qiellit. Në atë moment do shëndëroj trupat tanë në të paprishëm dhe në të pavdekshëm, sepse
Tani jetojmë në një trup të prishëm, në një trup të vdekshëm, lavdi Zotit. Por atëherë për të shkuar në mbretërinë e qiellit, Zoti do na japë këtë trup të paprishëm dhe të pavdekshëm. Edhe atëherë do të realizohet fjala që thotë, o vdekje, ku është fitoria jote? Lavdi Zotit. Ashtu si kurse mori Jezu Krishti atë trup të paprishëm dhe pavdekshëm, kështu do na japë Zoti edhe neve këtë trup. Por vëllezër dhe motra, le të qëndrojmë deri në fund. Ashtu si kurse i drejtohet dhe kishës Filadelfis, sepse ke pak forcë dhe i ruajt e fjallën time dhe nuk e më hove kur e mërin tim, pra ndaj dhe unë do të ruaj nga ores provës që do të vinë bi gjithë njërësi një lavdi Zotit. Vezër e motra, tani është periudha hirit. Tani kushdo që dëgjonë fjallën e Perëndis, mos sa ngurcoj zemën si ata në shkretë të tjerë. Tani të jepet mundësia, tani na jepet mundësia, jo vetëm atyre që s'kan besuar, që të besojnë, të kthehen dhe të shpëtojnë, por edhe neve, vëllezër e motra, në qoftë se nuk qëndrojmë ashtu si kurse duhet, le të fillojmë edhe njëherë nga fillimi, t'i themi, Zot, nuk jam ashtu si kurse do ti. E jam mbushur me frymën e shenjtë, e jam pagëzuar me frymën e shenjtë, e jam më forcoz, Zot, më dhe mbi baza, mbi binarat që ti do, mbi binarat e fjalës tënde. Sepse nuk dua të largohem nga fjalla jote, nga vërteta jote, sepse të dua shumë dhe dua të jetoj me ty nga përjetësia në përjetësia në lume. Lavdi Zotit. Dhe thot fjalla Perëndis do të bëj të humbas diturie të diturve, zgjuarësie të zgjuarve, shikoni gjithto mrekullira, gjithto premtime që Zotit na ka zbuluar. Vlezër motra, nuk i një bota këtë gjera. Nuk i një bota këtë gjera. Di bota për shpëtimin, di bota për frymën e shenjtë, që Zoti na ka shkruar emrin në librin e jetës, që kujt nuk do t'i gjetet i shkruar emrin në librin e jetës do flaket në zjarr të përjetshëm, aty ku do ketë qarë dhe kërcëllim adhemesh për jetë. Nuk di bota nga këto gjëra. As pushtetarët thotë, as të zgjuarit bilen atko farisejt edhe skribët, edhe sot pushtetarët e kësaj bote. Lavdi Zoti, prandaj thot do ta hedh poshtë diturinë e të zgjuarve, e të diturve. Lavdi Zoti që nuk din na këto gjëra. Nëse kujtohet tek Ungjilli sipas Jonit, ndërkohë që farisejt edhe skribët ishin ata që kishin në dorë diturinë, që duhet minin mesazhin qellor, të shpallin fjalën e Perëndis tek populli. Me keqardhje dini se si e përshkruan Jezusi vet. U thotë juve e mohuat vullnetin e Perëndis dhe nuk pranuat të bëni vullnetin e Perëndis që të pagëzoheshit në ujë, që të shpëtoheshit. Ndërsa ata të cilët juve i përçmonit, mëkatarët si pas tyre, lavdi Zotit, thotë prostitutat edhe tagramlesit, futen në mbretërinë e qiellit për para jush, lavdi Zotit. Pse? Sepse ata e pranuan vullnetin e Perëndis, edhe u pagëzuan ujë, lavdi Zotit, e përullën zemën, edhe të ndjekin rrugën e Jezu Krishtit dritën e jetës. Lavdi Zotit. Prandaj vëllezër e motra, mos ta mbajmë veten për lartë. Mos ta mbajmë veten për të ditur, më të mirë se sa të tjerët. Lavdi Zotit. Por forca jonë të jetë Jezu Krishti, vëllezër e motra. Të mbushemi me frymën e shenjtë bile diku në një vend tjetër, e dini se si thotë, ju të fortët, mbani barët e më të dobët, mbushëlloni. E dini çfarë thotë të fortët, nuk thotë në ana fizike, ne që jemi servitur shumë, që e kemi krahë të fuqishëm, të fortë në dashuri, vëllezër e motra. Të fortë në frymë. Lavdi Zotit, të lutemi për të tjerët. Të mbushullojmë të tjerët, a mund të themi një fjalë të ëmbël, një fjalë dashurie, sepse e ka lëshuar zemra, një fjalë për ndërtim që Zoti ta ngrej lart, që mos të largohet, që të qëndroj, që mos ta ketë mendet e gjërat e kësaj bote, sepse dhe pak edhe dita e Zotit erdhi. Lavdi Zotit. Prandaj thotë ju të fortët, e ka fjalën të fortë në besim, të fortë në frymë, lavdi Zotit. Por që thotë të kini kujdesa dhe ju, se mos bini juve në të ndimë. Lavdi Zotit. Te veprat e apostullëve, kur apostulli Paul
mbret në fes, plekte e fesit, u thotë plejve të fishave, thotë në ratë të parë kini kujdes vetën tuaj. Kini kujdes vetën tuaj në ratë të parë. Dhe pasaj tufën, mes të cilve frujme e shenjë duka vend kujdesar, Jezu Krishti e bleu dhe pagoj shtrinjt me gjakun e ti, lati Zotë. Më tërë përgjesit, drejtusit e kishave, ata që Zotë i ka bërë në për kisha, mos mendojnë do kush si janë ata njerës, janë shumë të fuqishëm, nuk bje, të tërë jemi njerës të dobet. Jemi prej mishit tërë bile, më të themi që kemi nevoj më shumë sësat të tjere të për lutje. Kemi edhe ne shumë probleme familjare, kemi edhe ne shumë probleme personale, mase jemi edhe më të sëmur sësat të tjere, lavdi Zotit. Prandaj, jemi e thot fjale Zotit gjymëtyr të njëri tjetit, jemi gjymëtyr të njëti trup, të trupit të Krishti. Edhe kur shkon mirë një gjymëtyr, gëzojnë të gjitha gjymëtyr të tjera. Edhe kur sëmurët një gjymëtyr, të tëra sëmurët, të tëra gjymëtyr të tjera lëngojnë, si e thonë. Duhet të dhendim, lavdi Zotit. Prandaj dhe neve kur shikojnë një vëlla apo një motër që nuk shkon mirë, që ka probleme, që është i sëmurë, që ka rënë besimi, që është larguar, le të lutemi vëllezër e motra. Le të bëjmë diçka, as sa mundemi me hirin e Zotit, po të paktën për të lutur mundemi të gjithë, mbase nuk mund të shkosh atje. Po një telefonat mundesh ta bësh, mundesh ta marrësh. Mund t'i thuash një fjalë ngushëllimi, një fjalë të mirë, ta pyesë si je, si shkon nga familja. Për të lutur po, e sigur, kështu që të gjithë kemi mundësi me hirin e Zotit për të bërë diçka. Lavdi Zotit. Dhe thot fjale Perëndis, judejnë kërkojnë një shenjë dhe grekët kërkojnë dituri, lavdi Zotit. Në që se mbarë një mend, judejnë të thoshin Jezusit na jetë një shenjë. Na jetë një shenjë. Nësa Zotit thot nuk do të jetë asë një shenjë, përveç e shenjë se profetit Jona, i cilin deti tre ditë në barkun e peshkut. Domthonë në të tillë mënyrë dhe Krishti i cilin deti tre ditë në gjirin e tokës, në zemrën e tokës, lavdi Zotit, edhe thot fjalë Perëndis vati të predikoj frymërave në burg, që nga kohë e Noeut edhe deri në atë kohë. E dini vëllezër e motra, vati u predikoi frymërave që nga kohë e Noeut edhe deri në kohën e Jezusit. Që unë jam Jezu Krishti. Unë jam biri Perëndis, kushdo që do besoj tek mua, nuk do të mbas, por do të shpëtojt, lavdi Zotit. Dhe ditë në tretë, Perëndia ringjalli, lavdi Zotit, sepse në te nuk u gjetë asnjë mëkat, asë në vepra, asë në fjallë. Prandaj thot edhe vdekja nuk e mbajti me, nuk ishte futi ta mba. E thot edhe të psalmi, në mos gaboj, hapuni ju portat të vdekjes. Sepse do dali mbreti për jetësis, lavdi Zotit. Kush është ky mbreti për jetësis? Jezu Krishti, lavdi Zotit. Prandaj thot atje, mori dhe çelësat e jetës edhe të vdekjes, lavdi Zotit. Ta falenderojmë Zotin me gjithë shpirt, që kemi Zotin e gjithë pushtetshëm, gjithë fuqishëm, Jezu Krishtin, i cili ka në dorë gjithçka, lavdi Zotit. Ndërsa grekët e dinë çfarë kërkonin, dituri. E mbanin veten për të ditur, për të mençur, dituria jonë mjafton, për diturie njerëzve, vëllezër e motra. E dini kush është i ditur? Ai që ka frikën e Zotit. Ai që i largohet së keqes. Ai që ka Krishtin brenda në zemrën e tij, sepse kush ka Krishtin ka jetën. Kush ka Krishtin nuk ka asnjë lavdi Zotit. Prandaj thotë, kurse për ata që janë thirrur, shikoni çik të rreshti 24 dhe 25, për ata që janë të thirrur, qofshin judej ose grek, predikojnë Krishtin që është fuqi e Perëndis dhe dituri e Perëndis. Sepse, shikoni të rreshti 25, faktikisht nuk thot marrëzi e Perëndis, është gabim kjo, por thot më i vogël Perëndis, dhe nuk ekziston kjo fjalë marrëzi e Perëndis. Më i vogël Perëndis, nga ata që Perëndia ka thirrur, është me e ditur se njerëzit dhe me i vogli Perëndis
është më i fortë se njerëzit. Kjo është përkthimi original në greqishtja. Përkthimi këtu gabime, këtu thotë për shumë dobësia perëndis, nuk është i dobët perëndia. Asë marëzije perëndis, të dyja këto fjallë nuk eksistojnë. Por thotë me i vogli, e ka fjallë në dëmëdhën për ata që ka thirrur perëndia. Me i vogli perëndis është më i fortë se njerëzit. Shikoni në fakt thirrjen tuaj vëllezër, sepse ndër ju ka jo shumë të ditur si pas mishit. Do nuk eci me diturinë e Perëndis. Janë njerëz të ditur, njerëz me shkollë, njerëz që studiojnë universitetet e kësaj bote, vetëm ata duhet të thrasin Perëndia. Nuk është kështu. E dini shpëtimi njeriu nuk bëhet me diturinë njerëzore. E mbani mend vëllezër apostullin Paul, Saulin në atë kohë. Ishte njeri shumë i pushtetshëm. Kishte shumë fuqi, ishte ushtarak, kishte pozicion, kishte pushtet, kishte dituri sipas asaj bote. Por mbasi Zoti hapi sytë të mendes për të kuptuar të vërtetën dhe e thirri për të bërë veprën e tij, shkruan apostulli Paul që nga një moment e tutje. Të gjitha ato që unë i kisha fitim, i trajtova si ple në lidhje ose më saktë në lidhje me vlerën e njohjes së Jezu Krishtit. Nuk më interesonin më gjërat siç isha pushteti, dituria njerëzore, para që kishte, rrogën e madhe që kishte. Më intereson të njohë Jezu Krishtin, thotë, atë dhe fuqinë e ringjalljes së tij, aleluja. Lavdi Zotit, kjo ka vlerë vëllezër dhe motra. Prandaj thotë, shikoni thotë në fakt, në mes tuaj thotë, nuk ka njerëz të ditur, shumë të ditur. Si pas mishit, nuk janë njerës shumë të fuqishëm, nuk janë njerës shumë fisnik, por Perëndia ka zgjedhur gjërat e marra të botës për të turpruar të urtët, ka zgjedhur gjërat e dobta të botës për të turpruar të fortët, dhe Perëndia ka zgjedhur gjërat jo fisnike të botës dhe gjërat e përçmuara dhe gjërat që nuk janë për ta zgjesuar ato që janë. Lavdi Zotit, besojmë të Perëndia që nuk e shojmë. Lavdi Zotit. Gjërat që shihen thot të gjitha kanë një fund. Edhe kjo tok thot, edhe ky qell një ditë do digjen, e thot e letra e dytë e Pietrit te kapitulli i fundit fare. Nuk do sillni me përmbytje ato fjalë Zotit, siç e solli atëherë në kohën e Noeut, por kjo tok edhe ky qell janë ruajtur nga e njëjta fjalë për zjarrin thot. Elementët të gjitha në qell dhe në tok do shkojnë në krisëm, do digjen, po. Lavdi Zotit, si një pergament, po, sa hape mbyll sy. Por ai që do bëj vullnetin Zotit, do jetoj nga përjetësia në përjetësi të Zotit. Lavdi Zotit. Prandaj ne e kemi besimin te gjërat që nuk shihen, te Perëndia që nuk e shohim. Mbani mend kur ishte, kur ju shfaq dishepujve të tij, edhe Thomai nuk ishte. Edhe kur ju shfaq mbas një javë në Mosgaboj, e thirë Thomain edhe i thotë, Thoma, bëri duart, sepse këtë gjithë, tha Thomain, në qofë se unë nuk e shikoj me sytë e mi, dhe nuk e prek me duart e mi atje ku e gozhduan, edhe të brinjët, nuk besoj. Prandaj dhe Jezusi ju shfaq, edhe nuk e la e Thomain që t'ishtë ashtu mos besues. Edhe shfaqet, si që ishin me dyrë të mbyllura nga prike ju dene, se era dhe për Thomain. Por ta treguar edhe një herë që Zoti nuk na lë vetë, asnjëherë. Asnjëherë nuk na lë vetë. Edhe i thotë ja Thoma, bërë dorën këtu te duart e mia. Edhe këtu te brinja ime. Edhe i besues, edhe jo mos besues. Edhe Thoma e vë dorën. Edhe tashmë nuk shprehet më siç u shpreh përpara, por thotë, ti je Zoti im dhe ti je Perëndia im, lavdi Zoti. Dhe Zoti thotë, nuk petho ma pa besove, por lumë ata që do besojnë të konë, pa më parë, lavdi Zotit. Pra ndaj thotë edhe këtu vëllezër e motra, për ta gjërat që nuk janë, për ta zgjesuar ato që janë, që asnjë mish të mos mburret për para ti, po prej ti, ju jeni në Krishtin Jezus, i cili nga Perëndia u bë për ne dituri, drejtësi, shenjtërim dhe shpengim, lavdi Zotit, që sikur se e shkruar, ai që mburret, dhe të mburët në Zotit. Mburëja jonë vetëm Krishti, vëllezër e motra. Për çfarë do mburëmi? Për shtinë që kemi?
për makinat që kemi, për ato që zotërojmë, edhe ato me hirë në Zotit i kemi, lavdi Zotit. Do mburojmë me trupin tonë, që jemi apo si jemi. Një gjithë duhet kuptojmë, vëzre motra, që edhe këtë trup në cilën neve jemi, që egzistojmë edhe rojmë, rronë përëndia, pa rronë shpirtin, vëzre motra. Trupat tuaj, dhe trupat tuaj, thot, jam tempulli i frymës tim të shenjtë. Dhe kjo nuk është nga ju, por është dhurat nga Perëndia. Prandaj thot përlëvdoni Zotin, jo vetëm me frymën tuaj, por edhe me trupat tuaj. Lavdi Zot. Amin. Zoti na bekoj të gjithëve, që çdo fjalë e Perëndis të bëhet për ndërtimin e gjithë të tjerëve. Amin.